Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrinë nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Që nga nisja e dyndjeve demografike në fillim të viteve 90 dhe deri më sot ende nuk është gjetur një zgjidhje për sistemimin dhe urbanizimin e zonave informale. Në Durrës ndryshimet me zonës së Ishkënetës, pjesëve të tjera të qytetit janë aq të dukshme saqë banorët tashmë kanë filluar të humbin edhe shpresën se një ditë situata do të rregullohet. Aktualisht 10 mijëra banor në zonën e Kënetës jetojnë mes rrugëve të pashtruara. Një problem pas zgjidhje. Kështu e cilësojnë banorët e Ishkënetës së Durrësit problemin e rrugëve të tyre të pakalueshme. Këto rrugë, plot pluhur, gropa dhe baltë, janë një kërcënim i vazhdueshëm për shëndetin e komunitetit. Akoma më shqetësuese bëhet situata në stinën e nxehtë, kur në rrugë nuk mund të gjesh asnjë pemë për të qëndruar nën hije. Për sa i përket ndriçimit, ai nuk ekziston, pavarësisht faktit se banorët i paguajnë rregullisht taksat e gjelbërimit, pastrimit, ndriçimit dhe të infrastrukturës, që këtu është një nocion i panjohur. Na ka mu taksin të ujësilësi, gjelbërim, pastrim kanali, shtrim rrugë, paguim taksin. 5.000 selik qdo muj, asisën se ka bojë për shqivë një vetë. Këtë qëtësim kanë banorët. Telat janë për tokët e energjisë, na kena leftu disa herë, hadi t'i shofim lidet këtë me shtila droni janë, ua kam shpinat i poshtë që atë maton asaj. Edhe këtë kërkesë, s'ka tjetër kërkesë popullit. Faleminderit. Sa hatit i bin ata, bin shicit e kanë peshoja dhe malli. Klienti pa gjun lekë. Ata janë në kundërshtim me rregulloren, zotëri. Ishkëneta është aktualisht një territor në të cilin jetojnë mbi 60.000 banorë. Ajo shtrihet deri afër kufinjve të fshatit Shën Vlash, duke qenë kështu zona me numrin më të lartë të popullsisë në Durrës. Partia Demokratike ka bërë thirrje qytetarëve të bashkojnë protestës që do të zhvillohet në Durrës ditën e shtunë në orën 12 në rrugën tregtare. Kreu i Demokratëve të Durrësit Osman Stafa thotë se protesta do të jetë kundër qeverisjes që solli rritjen e papunësisë, rritjen e çmimeve dhe që vështirësoi edhe më tepër kushtet e jetës së njerëzve. Protesta e së shtunës do të jetë edhe një tjetër thirrje për dekriminalizimin e politikës në vend. Kryesia e Partisë Demokratike Tiranë ka vendosur që protestën e rallës, pas protestës mallështore të datës 12/3/2015 të organizuar Tiranë, ka vendosur që të shtrihet protestat e saj edhe në përrethet kryesore të Shqipërisë. Domosdoshmëria e kryer protestave ishte sepse Partia Demokratike, si parti e opozitës, po menaxhon me kujdes situatën dhe zemërimin dhe reagimin qytetar. Ndaj kësaj qeverie, ku për hir të vërtetës, skandalet e fundit në kupolat më të larta të qeverisjes, të parlamentit dhe të institucionet kryesore të shtetit, vërtetuan dhe konfirmuan akuzat e përsëritura në kohë nga Partia Demokratike, qoftë në parlament apo nëpërmjet konferencës së shtypit. Përballë kësaj situate, te masa të rënduar ekonomike, si papunësia, kriza ekonomike, rënja besimit, rënja konsumatorit dhe shumë elemente të tjerë, reagimi dhe zemrimi qytetar ka arritur në ato nivele ku përgjësia e Partisë Demokratike ishte mëse domosdoshme për të ndërmarrë një iniciativë të tillë në interes të demokracisë shqiptare dhe të qytetarëve shqiptar. Dursakët për fatin e mirë e kanë konfirmuar me fjalë forcën, dinjitetin dhe përgjësinë e tyre, sidomos dhe reagimin ndaj kësaj klase politike që sot prej më së dy vitesh po keq menaxhon politikisht, ekonomikisht dhe administrativisht pushtetin. Mjafton të përmendim datën 22 nëntor dhe datën 12 mars të dy protestave madhështore të organizuar nga opozita Tiranë, ku qytetaria dursake dhe Partia Demokratike dhe strukturat e saj kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Pjesëmarrja e qytetarisë dursake ka qenë në nivele të jashtëzakonshme. Me 21 mars do të filloj pranvera e munguar prej 15 vitesh në Durrës. Me këtë rast, gjej rastin të falenderoj qytetarin dursake, qytetarët dursake, strukturët e Partisë Demokratike, t'i falenderoj dhe t'i bëj thirrje për një pjesëmarrje sa më masive, sepse nëpërmjet pjesëmarrjes
dhe masivitetit, ne ditëm t'i tregojmë kësaj klike të klani oligarkësh që themin dalë. Jam I bindur kontaktet, mesazhet, organizimin strukturave dhe pjesëmarrjet pa fund të qytetarëve në takimet që kemi organizuar, jam I bindur që do të jetë një nga protestat më madhështore që mund të ketë organizuar Partia Demokratike e Dega Durrësit në qytetin e Durrësit. Këtë qytet ja kemi të gjithë borësh. Ndaj, I ftoj qytetarët dorësak të gjithë të marrin pjesë. Ka ardhur momenti t'i themi stop shkatërimit të qytetit tonë. Një qytet që në drejtimin 15 vjeçar të majtë, humbi vlerën e tij më të bukur të dhuratë natyrës, turizmin. Një qytet prej 15 vitesh që po I shkatërrohet nën toka çdo ditë. Të gjithë ja kemi borxh të ruajmë dhe të mirë administrojmë këto vlera që I kanë ngelur. Ne do t'i rikthejmë dinjitetin qytetit tonë, një orë dhe më parë. Rektori Universitetit të Durrësit ka reaguar sot pas publikimeve në media të një konflikti me STI, dekanit të Fakultetit të Shkencave Politike, Juridike dhe Ministrisë Arsimit dhe Sportit. Përmes një deklarate dërguar mediave, rektori Mitat Mema mohon akuzat e shkeljes të drejtave të dekanit Elmaz Leci. Dje në Universitetin e Durrësit ishte e pranishme Ministri Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola, e cila u interesua pikërisht për këtë çështje. Rektori Universitetit të Durrësit I ka hedhur poshtë akuzat e shfaqura në media për burgosi dhe izolim të dekanit të Fakultetit të Shkencave Politike e Juridike. Këto akuza u bën një ditë më parë gjatë vizitës së Ministres së Arsimit dhe Sportit Lindita Nikolli në mjediset e Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Televizioni Adrianet ishte sot në universitet për të marrë reagimet si të rektorit ashtu edhe të dekanit, por asnjëri prej tyre nuk pranoi të prononcohej drejt për së drejti. Ndërkohë pak më vonë rektori Mitat Mema ka shpërndarë një deklaratë për mediat ku ai bën të ditur qëndrimin e institucionit që drejton. Spekulimet për burgosje, izolim me të tjerë janë të papranueshme dhe nuk kanë bazë të vërtetë, thot në deklaratën e tij për mediat rektori Mitat Mema. Rektori sqaron se akuzat për izolim janë të pavërteta pasi që nga data 27 nëntore vitit të kaluar, dekani I Fakultetit të Shkencave Juridike është paraqitur në punë vetëm 3 ditë. Historia e konfliktit mes rektorit Mitat Mema dhe dekanit Elmaz Leci ka nisur me 27 nëntor të vitit të kaluar, datë në cilën dekani Leci është pezulluar nga detyra. Askush nga palët nuk I ka bërë publik arsyet e këtij vendimi, pasi dekani e ka apeluar atë pranë gjykatës administrative. Por dekani Leci ka pretenduar se rektori ka lëshuar një urdhër të veçantë përmes të cilit kontrollon qëndrimin e dekanit në zyrë për gjatë 8 orëve të punës. Urdhër ky që ka sjell pretendimin e mëpasëm për izolim në zyrë. Mungesa e koordinimit të projekteve nga ndërmarrjet të ndryshme publike ka sjell një fenomen të çuditshëm. Bashkia e Durrësit ndërmerr rehabilitimin e rrugëve, ndërkohë që më pas ato çahen përsëri për rehabilitimin e rrjeteve të ndryshme inxhinierike. Një gjë e tillë ka ndodhur në rrugën e Plazhit, e cila vetëm pak javë më parë përfundoi së rikonstruktuari. Trafik, zhurm, kalimtar të cilët kanë vështirësi në kalim dhe pluhur. Është kjo gjendje e krijuar në rrugën Bajram Curri pranë postës së Plazhit. Vetëm pak muaj pas investimit që u bën nga Bashkia e Qytetit të Durrësit për rikonstruksionin e segmentit Ura e Dajlanit Plepa, investimi I cili ende nuk ka dhënë frytet e tij. Ndërmarrja e sjelljes kanalizime ndërhyn me mjetet e saj për sistemimin e ujrave të zeza. Lind pyetja: Pushteti lokal, pas mbylljes së një tenderi, bën një organizim të punimeve duke u konsultuar me institucionet e tjera apo jo? Përgjigja e kësaj pyetje jam pamjet që televizioni Adrianet ka marrë mëngjesin e ditës së sotme në këtë aks. Pasojat e mos mirë organizimit të punimeve si gjithnjë I vuajnë kalimtarët dhe automjetet. Kalimtarët dhe banorët e zonës pasi duhet të përballen me pluhurin dhe zhurmat, dhe automjetet që duhet të qëndrojnë në trafik, pasi në mes të rrugës gjendet një ekskavator I madh. Në qytetin e Durrësit prej dekadash në çdo taracë pallati kanë birë depozita me kapacitet të madh për ruajtjen e ujit të pishëm. Çështja ende e pazgjidhur e furnizimit 24 orë në ditë me ujë, jo vetëm për qytetin, por edhe për zona turistike ka bërë që shumë qytetarë të kryen investime individuale për blerjen e depozitave. Por cilësia dhe pastërtia e ujit në tonë mbetet problematike për vetë faktin se depozitat pastrohen dhe dezinfektohen shumë rrallë. Gati dy dekada pas fillimit të bumit të ndërtimeve në Shqipëri,
furnizimi me ujë të rrjedhshëm i popullsisë vjen të mbetet një mision thuajse i pamundur. Këto pamje i takojnë zonës së shkombit të Kavajës, e cila në verë është një destinacion i lakmueshëm turistik. Por ekzistenca e këtyre depozitave mbi tarracat e banesave dhe të hoteleve tregon qartë se cili është niveli aktual i furnizimit me ujë të pishëm dhe të rrjedhshëm të zonës. Instituti i Shëndetit Publik shpeshherë ka ngritur zërin për rrezikun që sjell uji i depozitave të tilla. Me të tilla depozita janë mbushur plot tarracat e pallateve në çdo skaj të Durrësit. Në mënyrë që uji i tyre të jetë i shëndetshëm, ato duhet të pastrohen në mënyrë sistematike. Qytetarët për të plotësuar nevojat e tyre 24 orëshe për ujë të vazhdueshëm, përdorin këto depozita pasi gjithnjë furnizimi me ujë të pishëm jo vetëm në Durrës, por në çdo qytet të Shqipërisë kryhet me orare. Specialistët e higjienës nënvizojnë se problemi qëndron tek depozitat e ujit, pasi ka mjaft familjarë të cilët kanë vite e vite që kanë të tilla depozita, por kurrë nuk i kanë pastruar apo dezinfektuar ato. Specialistët e higjienës rekomandojnë të paktën një herë në 6 muaj pastrimin dhe dezinfektimin e këtyre depozitave. Pusetat e hapura në rrugë dhe trotuare mbeten një problem me cilin qytetarët përballen çdo ditë, por nuk janë vetëm rrugët periferike të qytetit që e vuajnë këtë fenomen. Edhe në Bregdet, në zonën turistike, mungesa e kapakëve të pusetave është shumë e dukshme. Le të ndjekim vëzhgimin e përgatitur. Pusetat e hapura mbi trotuare janë kthyer tashmë në rrezik për kalimtarët. Këto pamje i përkasin trotuarit në segmentin nga Plepat deri në shkëmbin e Kavajës. Kjo është një nga rrugët më të frekuentuara, sidomos gjatë sezonit të verës, nga pushues të ndryshëm por edhe vendas. Prej kohësh këto puseta qëndrojnë të hapura, pasi kapakët e tyre kanë rënë prej e tregtarëve të skrapit. Ndodhemi shumë pak larg çeljes së sezonit turistik dhe ende nuk është marrë asnjë mas nga ndërmarrja e ujësjelljes kanalizimeve për zëvendësimin e kapakëve. Një fenomen që vihet re është që këto puseta nuk kthehen vetëm në Gratska për qytetarët, sidomos në kushtet e mungesës totale të ndriçimit gjatë orëve të natës, por edhe në vend grumbullimi pa pastërtish. Tashmë kalimtarët duhet të mendojnë dy herë kur të kalojnë në këtë segment, pasi mbi trotuarin e vetëm që ekziston, rrezikojnë të bien brenda pusetave të hapura, ndërkohë që në rrugë rrezikojnë nga shpejtësia e automjeteve. Pretendojnë për zhvillim të turizmit, kur ende jemi vite dritë larg standardeve të Evropës. Partia Demokratike sot u ka bërë përsëri thirrje qytetarëve që të bashkohen protestës së nesërme të opozitës përpara dyerve të kuvendit për të kërkuar dorëheqjen e kryeparlamentarit Ilir Meta, pas akuzave të bëra ndaj tij nga deputeti Tom Doshi. Në një dalje për mediat, nën kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka deklaroi se qytetarët nuk mund të lejojnë më që në krye të kuvendit të jetë një person i vënë në akuzë për vrasjen e dy deputetëve. Paloka theksoi se Meta së bashku me kryeministrin Edi Rama dhe ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri vjojnë të ushtrojnë presion mbi procesin hetimor. Kryetari i institucionit më të rëndësishëm në vend gjendet në akuzën e porositjes vrasjes dy deputetëve. Megjithëse janë bërë 16 ditë që Ilir Meta gjendet publikisht në akuzë, në akuzën më të rënditse të dy dekadave të fundit, ai jo vetëm nuk ka reflektuar, nuk ka dhënë dorëheqje për t'i hapur rrugën e drejtësisë, por në bashkëpunim të ngusht me Edi Ramën dhe Sajmir Tahirin, si dhe gjithë strukturat shtetërore që kanë dorë, po i bëjmë presion prokurorisë, dëshmitarve kyç dhe po tentojnë fshehjen e të vërtetës. Partia Demokratike nuk do të lejojë që Republika jonë të bjerë, që ky atentat ndaj ligjit, ndaj hetimit, ndaj drejtësisë të ndodhë. Bashkë me qytetarët, më 12 mars, ne treguam një zëri se kjo është kërkesa jonë, kërkesa legjitime e mbar vendit, e mbar shqiptarëve, që Ilir Meta të dorëhiqet e Edi Rama të mbaj duart larg hetimit, në mënyrë që të kemi një proces të plot, të drejt dhe të pa influencuar nga pushteti. Nesër, që në ora 9:30 të mëngjesit, bashkë me qytetarët e vendit, do të ritheksojmë dhe njëherë kërkesën tonë në dyert e parlamentit. Ne nuk do të ndalemi,
derisa të ketë drejtësi, derisa të ketë ligj, derisa të zbardhet e vërteta. Ilir Meta nuk është më de facto kryetar I parlamentit. Asnjë qytetar I vendit nuk e njeh më për tillë. Ai e mban karrigen e numrit 2 të vendit kundër vullnetit të popullit. Vetëm e vetëm për të penguar hetimin, për të fshehur ngjarjen e për diktuar përfundimet që ai dëshiron. Kërkesa e qytetarëve sot është të kemi një hetim të plot, objektiv dhe drejtë. Kjo është dhe kërkesa e Partisë Demokratike. Ne do ta çlirojmë vendin nga sundimi I krimit. Pra nesër, në orën 9:30 mëngjesit, bashkë me gjithë qytetarët që janë kundër krimit e padrejtësisë, që nuk duan që këtë vend ta sundoj krimi e terrori, të protestojmë në dyert e parlamentit. Stadiumi Elbasan Arena I qytetit e Elbasanit mund të mos jetë plotësisht gati për ndeshjen e përfaqësuese sonë ndaj Armenisë. Në stadium vijojnë punimet për pistën e atletikës dhe gjasat janë që ato nuk do të përfundojnë para datës 29 mars. Gjithsesi kjo nuk do të jetë një pengesë e pakalueshme për ndeshjen, pasi fusha e blerët nuk është prekur nga punimet. Tertani Elbasan Arena rrezikon të mos shtrohet për ndeshjen së 29 marsit me Armenin. Burime konfidenciale konfirmojnë këtë gjë dhe pojnë si shkak mund bëhet mot I keq, që përmban këto dit I cili her pasere, bëhet pengesë që punimet të ecin me ritmin e duhur. Kështu si pas të gjitha gjasave, ndryshe nga sa ishte parashikuar që për para ndeshjes së kombëtarës tonë të futbolit, çdo gjë të ishte gati, nuk të tjetë kështu. Megjithatë, kjo nuk e pengon as pak zhvillimin normal të takimit midis Shqipërisë dhe Armenisë, sepse pista nuk ndikon në mbarvajtjen e takimit, pasi do të krijojnë kushtet që ky perimetër që duhet të shtrohet me tartan, të mbulohet në zona të caktuara. Kështu pas fidës së kombëtarës do të hidhet edhe tartani dhe më në fund, kjo pistë do të jetë gati. Ndërkohë për disa javësh në stadiumin e kombëtarës ka startuar puna për shtrimin me tartan të pistës atletike, duke kompletuar kështu këtë impiant modern edhe në sportet e tjera olimpike, në mënyrë që ky stadium të mirëpres gara kombëtare dhe ndërkombëtare të atletikës dhe sporteve të tjera. Këto ditë pritet shtrimi me beton në gjithë perimetrin e pistës, teksa faza e gërmimeve ka përfunduar plotësisht dhe po punohet me mbushjen e saj. Shtrimi me tartan pritet të kushtojë afërsisht 300 milion lekë të vjetra, ndonse ende nuk ka një shifër zyrtare për këtë çështje. Elbasan Arena do të jetë I vetmi impiant në vendin tonë që plotëson kushtet ndërkombëtare për sa I përket ndeshjeve të futbollit, por tani më edhe ato të atletikës, duke kthyer në një farë mënyrë qytetin e Elbasanit në kryeqytetin e sportit, të paktën për aqkohë do të kemi një impiant të dytë në vendin tonë. Rënja e zjarreve në pyje është një problem I cili vijon të përsëritet pa marrë zgjidhje të plot në zonën e Matit, për shkak edhe të sipërfaqes së madhe me pyje punonjësit e shërbimit pyjor nuk janë në gjendje ta mbajnë gjendjen nën kontroll. Rastet e zjarreve disa prej tyre edhe nga pakujdesia kanë qenë të shpeshta, I tilli ishte edhe rasti një ditë më parë I vënë nga një person me tmeta mendore. Çështja e rënjes së zjarreve në sipërfaqet pyjore ende mbetet një problem për drejtuesit e shërbimit pyjor dhe ato të rendit. Ndonse në të shumtën e rasteve këto zjarre raportohen si aksidentale, ka edhe nga ata që vihen me vedije nga persona me probleme psikike. Një rast I tillë ndodhi një ditë më parë në masivin pyjor në qafën e Buallit. Një person që në dukje dallon të ketë probleme mendore ka vënë zjarrin masivi të pishave, me arsyetimin se po dishte disa veturina që ishin hedhur aty pranë. Në këtë rast Pasti Riu pretendon se zjarri mund të fiket vetë, ndërkohë që flakët përfshin pemët halore. A ti I dhaje? Por, po, unë. Po pse I dhaje? Po, e thash gjithë që ta betërinë është ti. Po, do që pishat? Ja, marja, se fiket. Fiket. Nga jeti? Tu, nga fshati këtu, në shku me mërë dush. Të shku me mërë dush? Po, mërë të dush, I këpusht. Të mi dhaje zjarë? Par, po. Po, në shë asaj? Thash ti gjithë ta, ta betërinë ato, ta. Pasuria jone përbashkët, si që janë ekosistemet pyjore, kërkojnë vigjilencën e të gjithëve për të mbrojtur atë qoftë nga zjarrvënësit e qëllimshëm, qoftë nga të sëmurit mendor.
Do të kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Qyteti i Barit është bërë pjesë e përpjekjeve për të rritur nivelin e kursimit të ujit të pishëm. Në rafshin evropian, Italia është ndër vendet që kanë nivelin më të lartë të konsumit të ujit dhe në Bari për këtë qëllim është hapur edhe një ekspozitë mbi rrugët e pafundme të kursimit të ujit. Të parët që e kanë vizituar ekspozitën ishin fëmijët e shkollave. Uji i pishëm mbetet një nga pasuritë më të shtrenjta me ndikimin më të madh në jetën tonë të përditshme dhe në potencialet zhvilluese të rajoneve të veçanta. Për këtë arsye, kursimi i ujit të pishëm është një çështje dite, kudo dhe kurdoherë. Një përqasje e tillë për të kursyer çdo pikë uji është bërë tani edhe pjesë e punës së institucioneve të Bashkimit Evropian, të cilat kanë vendosur rregulla strikte për vendet anëtare. Një ndër këto vende është edhe Italia, e cila ka një normë konsumi relativisht të lartë të ujit të pishëm. Mesatarisht, çdo italian konsumon 175 litra ujë në ditë. Këtu nuk bëhet fjalë vetëm për ujin që pihet, por për të gjithë sasinë e ujit që konsumohet brenda premisave të një shtëpie, për çfarëdo lloj qëllimi që lidhet me jetën tonë të përditshme. Nisur edhe nga standardet e vendeve të tjera evropiane, Italia ka hapësira për të kursyer deri në 50% të sasisë së ujit që konsumon, pa prekur as pak cilësinë e jetës së njerëzve. Për këtë qëllim, pjesë e fushatës mbarë evropiane është bërë edhe Bashkia e Barit, përmes hapjes e një ekspozite e cila tregon rrugët e pafundme se si mund të kursehet uji i pishëm. Të parët që vizituan ekspozitën pas hapjes së saj ishin fëmijët e shkollave, pasi ata konsiderohen një faktor i rëndësishëm në suksesin e gjithë përpjekjeve për të kursyer ujin si një strategji për të garantuar të ardhmen. Qyteti Frankfurtit në Gjermani është përfshirë nga protestat të dhunshme kundër inaugurimit të selisë re të Bankës Qendrore Europiane. Protestuesit shfrytëzuan hapjen e zyrave të reja, të cilat kushtuan 1.3 miliard euro për të shprehur zemërimin kundër politikave të këtij institucioni që sipas tyre po ndikon negativisht në ekonomitë e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Protestuesit janë përleshur me policinë dhe u kanë vënë flakën disa gomave të makinave. Banka e Qendrore Europiane është e vetmja bankë fajtore për krizën që ka përfshirë Europën. Ky ka qenë qëllimi i protestës që ka gjeneruar në goma makinash në flak, makina policie të djegura, tym, dhunë dhe kaos. Ky është Frankfurti i Gjermanisë, ku mijëra njerëz kanë protestuar në mënyrë të dhunshme kundër ndërtimit të selisë re së Bankës Qendrore Europiane. Demonstruesit e lëvizjes Bloku Pai paralizuan qendrën financiare të Gjermanisë dhe më pas situata degeneroi në përleshje mes policisë dhe protestuesve. 1500 persona ndodheshin në rrugë kundër politikave shtrënguese të Bashkimit Evropian dhe 3000 të tjerë ishin të lëvizjes Bloku Pai. Të gjithë së bashku fajsojnë institucionin financiar për krizën që ka përfshirë vendet europiane si Greqia apo dhe Spanja. Forcat speciale përdorën pompa uji, spray, djegës dhe mjetet të tjera për të parandaluar turmën të thyen të dyere dritare të Bankës Qendrore Europiane. Policia deklaroi se ka arrestuar disa persona, teksa Martin Sommer, zëdhënës i lëvizjes Bloku Pai, tha se qëllimi i blokadës është parandalimi operacioneve normale të bankës fajtore për krizën në Europë. Mesazhet e dhënë si parulla apo slogane ishin humanizmi para kapitalizmit apo lufta nis këtu. Përveç se në terren situata monitoroi edhe nga helikopter të forcave policore, protestat vinë në një kohë kur papunësia në Europë sipas Eurostat ka arritur në 12.2%. Kur janë numëruar rreth 99% e kutive të votimit, partia Likud e drejtuar nga kryeministri Benjamin Netanyahu ka rezultuar fituese zgjedhjeve parlamentare të një dite më parë në Izrael. Deri tani partia Likud ka fituar 30 vende në parlament, më shumë se çdo forcë tjetër politike. Në këtë mënyrë Benjamin Netanyahu do të jetë përsëri kryeministër i vendit. Nga 120 vende që ka parlamenti izraelit, 30 janë fituar nga partia Likud e Benjamin Netanyahut. Si pas të dhënave paraprake, ai do të zotëroj 28 vende, krahasuar me 27 të Herzog, që do të thotë se ai është fituesi zgjedhjeve të qeverisë së re në Izrael. Ndërkohë që mediat të tjera bëjnë të ditur se të dy këta do të jenë me nga 27 vende secili në parlamentin izraelit. Megjithatë, fitoria një mandati të 4 qeverisës nga partia Likud e kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu ishte një surprizë.
Shqipërisë. Larg pritshmërive të exit polleve që tregonin një garë të fortë mes tij dhe kundërshtarit të majt Isaac Herzog, Netanyahu arriti të sigurojë 30 vende në parlamentin 120 vendesh, ndërsa kundërshtarët e Unionit Zionist morën 24 vende. Me këtë fitore ai bëhet kryeministri më i gjatë i Izraelit. Lista e Përbashkët Arabe, një aleancë e partive arabe të Izraelit, arriti gjithashtu një rezultat pozitiv, duke u renditur e treta me 14 deputet. Formimi i qeverisë do të jetë i lehtë për Netanyahu, që në fjalimin e fitores njoftoi se do të negociojë me partitë të vogla të djathta për kabinetin e ri. Urimet nuk munguan nga kundërshtari i tij kryesor politik, e ndërsa në Izrael triumfi i Netanyahu ishte befasues. Për analistët, fitoria e tij konsiderohet një goditje e fortë për procesin e paqes në Lindjen e Mesme, për shkak të deklaratës se nuk do të lejojë krimin e shtetit palestinez. Pas fitores së Netanyahu, negociatori palestinez në bisedimet e paqes me Izraelin që u ndërpren prillin e kaluar, Saeb Erekat paralajmëroi se palestinezët do të përshpejtojnë përpjekjet diplomatike për krimin e shtetit të ri. Ai akuzoi Netanyahun se nuk ka bërë gjë tjetër veç se ka shkatruar zgjidhjen e ekzistencës së dy shteteve. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Të nderuar teleshikues, siç edhe jeni në dieni afrimi zgjedhjeve vendore, ka bërë që forcat politike të nisin proceset e përzgjedhjes së kandidatëve për garën për Bashkinë e Durrësit. Prej disa ditësh tashmë ne kemi filluar t'ju sjellim mesazhet e të përzgjedhurve të parë nga këto procese dhe sot do të vijojmë me një tjetër të propozuar të Partisë Demokratike. Ai është Këlqim Fortuzi, i cili bashkë me propozimin të tjera është bërë pjesë e garës brenda Partisë Demokratike, garë e cila do të nxjerrë edhe kandidatin e saj zyrtar për Bashkinë e Durrësit. Ju ftojmë ta ndiqni intervistën e tij më njëherë pas siglës. Së bashku miru pafshim në edicionet e ardhshme.